Edhe në Kukës ka nisur procesi i vaksinimit të personelit shëndetësor. 260 bluzat të bardha do të marrin dozën e parë të vaksinës, ndërkohë që në këtë spital rajonal do të marrin injeksionin edhe personel nga hasje e tropoja. U aplikuan sot doza e parë e vaksinës, pasi nuk pash për efekte anësore, dhe çdo gjë shkoi mirë, po i rikthehemi punës. Gjendja ime është e mirë pas vaksinimit. Shefja e sëmundjeve infektive në ISHP Silva Bino pranon se situata është e vështirë. Kuksi duhet një pikë e rëndësishme vaksinimi për personelin shëndetësor, po ndoshta edhe më tej, edhe për hasin dhe për tropojën, është personeli shëndetësor, pastaj do të vijoj me grupet e tjera. Numri është shqetësues, situata po ndiqet, është shqetësues dhe natyrisht do të merren masat përkatëse sipas situatës. E rëndësishme është që personat, të gjithë njerëzit, të evitojnë grumbullimet. Ndërsa në Elbasan, autoritetet shëndetësore ngren shqetësimin se mbetet problem transmetimi komunitar. Procesi vaksinimit ka filluar ditën e shtunë. Erdhën 300 dozat e para, të cilat u aplikuan vetëm në spital. Procesi i vaksinimit për me këto 300 dozat e para mbaroi dje. Situata paraqitet e kontrollueshme. Ne na është dashur që rastet të cilat kanë qenë reinfektime, ti merre tamponi RT PCR i Tiranës, në mënyrë që të kapen mutacionet e reja të infeksionit viral COVID. Pas përfundimit të vaksinimit të personelit shëndetësor në mbarvëndin, procesi do të vijojë me të moshuarit mbi 80 vjeç.